Përshëndetje shikues të dashur të televizionit DAS, ma jeni duke u shoqëruar me emisionin Ke Kysmet. Edhe sonte, si çdo herë tjetër, gjatë rrjedhës së emisionit Ke Kysmet, ju do keni mundësin të ndiqni një histori dasme. Kësaj radhe, për emisionin Ke Kysmet dhe për dasmen e ti, do të na flasë zotri Bajram Zebica. Zotri Bajram, përshëndetje. Përshëndetje ju. Zotri Bajram, fillimisht na trego se si jeni njoftu me bashortën e juj. E keni gjetë vet, apo ju ka njoftu dikush me mësit? Jo, atëherë në vitet e 78, jo martu, dhe koha atëshme më shumë të e po të shqiptarë u konë më mëset. Edhe kush ka qenë mësit i juj? Mësit e më ka qenë një shok i babit. Edhe apo më të regon pak që shkohar puna deri të mësit një a juj? Por, bjëm konë rënë martese edhe tu besedu, kështu që ka orë deri të fejesa. Zotri Bajram, a mundesh me më tregu pak se si e mbon kone ju i fejesat? Po, kone të një mbo fejesat, ma shumë të njerë tjetëri nuk e ka parë, për gjithësi, shumita. Apo, jenë kone ma të ndeshme, ma mirë, ma se sepse, u fjallë a fjallë o kone, s'kam pas probleme, për shemëll, kur kanë martu edhe kur ju feju, nuk ka pas probleme, për arsye se as femna, as moshtve, nuk kam pas tjetër dashuni, pas asaj që është realizuar, po. Zotri Bajram, të doja të na flisje pak për dasmën, atë ku dasma ka qenë krejtësisht ndryshe se sa sot. Në atë ku ka pas njerëz më shumë, ka pas qyrat më shumë, krejt ndryshe u konë krasi me sot. Na trego pak se si është bo dasma në kuën e juj, ose ju si e keni organizu dasmën e juj? Po, kuën të unë atëherë kuën dasma është me ledheshme, me mirë, ma se për shambull ka qenë shati 300 shpi, kur u martu dikush, u gëzu, jenë gëzu ma shumë, e kanë ditë ato që, jo që a i ka tunë, që a i pshati që atyjit, por nështë ta këtë komuna e ka ditë se po martuat, shamëll, po martuat në dy persona, dhe o konë me ledhesh me me mirë, me thea, apo tash martuat, po së është interesant, se më në mendi që a për shamëll, lagja, po pare fisi, në kurë si familjes, se ma lërë nuk dijet edhe s'ka që të në dashëri që asë modhe sa që ka posta tërë. Asë familja, asë tjetër kush. Dë më në ta është me dajt, dë të zakat, apo shokt, apo kur dhe qëftë. Zotri Bajram, a më ndoshme nga të regu edhe pak këtë tek organizimi dasmës, nga flit pak për përgaditjen e kryshve, si janë bogati me shku me e marë nusën, edhe me qka kanë marë nusën e juj? Por atëherë kanë marë qaj e kërë në kërë më kërë. Edhe atëherë kanë hongër mas pari bëkë, kur kanë hongër bëkë, jenë pregadit, jenë shkua kanë marë nusën, jenë këthy, edhe jenë shpërdoj. E në mramje kur ka arë koha me hydhëndër, apo më tregon atë kanë rej para se me hydhëndër si që ka qenë zakon atë ko? Po, ku në zakon që është 5-10 tafërmet kanë që ditë të dera në su me hitë, një shkelën të kanë dhënë, apo diqka, edhe kaqë. E tash po më intereson pak me edit, ju nuk e keni njoftë bashortën e juj, sepse ka qenë mësitë ose familja juja që ka vendosë për fatin e juj. Për du me edit momentin e parë që e keni pa, pra kur e një takun dhomë, atë ka pëlqyë dhe cila ka qenë fjale e parë që ja ke thonë asaj? Po, për ka bukuria më ka pëlqyë, edhe nuk e kam pa, më të ka duhet rritën për para, se që është thësë, ka qenë adeti, ka qenë adeti, kisha mujtë me pa, për s'ka darta, jo, edhe kështë që kure kam pa, edhe ajo, edhe unë jam kënë, për ka fizionomia e figurës, dhe të në konë të naqën. Zotri Bajram, mas dasmas kanë qenë disa tradita atjera cilat kanë vazhdu. Po më intereson me ditë për herë të parë, kur keni shku të familje anusës, si ju kam pritë atje si dhëndër, a ju kam bëndë një loj, si që ka qenë zakon me ju bëdhëndret? Po, para 78-ës ka posë aso, po 78-ës nuk ka posë që aso, që më shku me të një me të infendu me diqka me të asesh, nuk ka posë, të rralla i ngonë, i ke marë babën më gjellartë aso, dhe i shku i shlirë të miku, të kam bo mua betë, edhe
ka qëku, nuk ka posë, në qatë kuën nuk ka posë dhe që për shemëz me marë, me qitë në për kere, djetra, me enë në përkolita, në prasim, dhe se e nuk ka posë, 78 s'ka posë, ama herë s'ka posë. Zotri Bajram, po nëse të pysë për atë ku edhe këtë ku, për dasmën e kam fjallën, që ka me ndonë ti, cila ka qenë ma e mirë, ajo dasma asaj kuhe, apo kjo dasma që bëtë sëtë? Po e, si më thminimi temë, atëherë ka qenë ma mirë. Pse? Pse femna t'i e konë ma besnike. Edhe kur t'a ka unë fjallën, ka qëndru edhe moshtëj edhe femna. E që ka sot me ndonë që femna t'janë ato cilat nuk janë besnike? Po tash nuk hupë edhe të tu pak besnikria për arsye se atëherë në qofë se nuk ka po të e shpi nështë edhe bëkë thotë më spetë kanë qëndru që aty. Ata është nështë a i kotë gjithat mirat edhe nuk është teknosin më burin kur bëmë fëmije, kur ta si edhe aty kotë dhe qka se nuk është në regullë. Po zotri Bajram, qka me ndonë ti, pëse sot dë femrat edhe meshkujt nuk janë të knoqën me njëri tjetërin, ku me ndonë që është problemi? S'kanë gjutë për bashkët, apo qëfar? Problemi po se tash femna nuk rëmrena, ka që më dalë, ka që mësë më punu, shumë pak më punu, edhe banë fëmi, ata fëmija lypin standardin, këtë standard është shumë i datë, kom qenë në dhe dhe në Ameri kom qenë, po këna marë na demokratinë e Evropës. Në Evropë, na nuk mu i krasru me 500 vjetë. Atje po në burë, po në gruja, shkujmë punë, ase e ka rrugën malë, bukur, ase edhe nuk mu i ra ato hënë kanë probleme, e këtu është shumë problem me 200 euro me jetu me 3000 për këtë arsye nuk jenë të nosë. Pra mendon që është gjendja sociale ajo që është një faktor që ndikon? Se tash ma tafta janë, ma shkëllim, ma the, ma tafta janë, ma zgjuta janë, ma krejtë, por gjendja sociale bëtë vetën edhe për që ata nuk o rati se në që ose pe femna donë në shpeja moshtëli. Dhe më një pa që dalë mësë me pasë, e e gjithë ditë në të në më për ditë. Zotri Bajram, po qka do i këshilojete, cila do ishte këshila jote për të rritë? Me pasë njëtë bashkërtore më atë mirë, mirë po dhe për ujtjën e traditave, qka ju kështë këshilu atyre me rujtë prej dasmës së vjetër? Po traditat do të me përserit, mësë me harru traditat, se nuk e këndë në qëkia, ka pasë tradita politike që i këna rujtë, me të maja që ato në kam pru dhe këtu, edhe për ka martesa për asës, do të harruar, se nuk të qëkia me adhonë pjallën një unë tjetër, me morë besi krinë, se pjalla shoqe është të bëhën. Së të ribajram, falemderit shumë që ishe pjesë e emisionit ke kismet. Falemderit, përshëndetë dhe juve, kaljofshë mirë dhe të mire. Shikues të dashur të televizionit Dasma, ishi duke u shoqëruar me emisionin Ke Kismet. E ju vazhdoni dhe më tutje, qëndroni me programin tonë, deri në takimin tonë të radhës, gjithë mirat.